찾아오자. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Namet zotit meshrusit meshirbersit. I gjithë falënderimit dhe lavdërimit të takon vetëm Allahut Azza wa Jall, i cili zbriti Kur'an që jetë vërtetë për të gjitha botrat. O Zot, na bën Kur'anin dritë urdhër. Kështë fa duhet të punuar në të gjithë në vërë në tjenë, dhe të vërë në shëndan nga dalë, sëse të rëmënia o kryë,